mă pozitiv. I șociuis șteptare cât o dit, ca cien starti, entuziast, i fucișum, fușați electorale, të partiz democratice, ca cien reagimi, reagimi fuqishëm i qytetarëve në mbar vendin ju e pat Malakastra dhe Lezhë ishin në zenitin e besimit në zenitin e reagimit ndaj përpjekjeve primitive, ndaj përpjekjeve të pashemullta në 32 vite të Edi Rams për të fituar zgjedhjet me fasad me veglat e ti. Unë mund të them se ekziston një klim e jashtëzakonshme dhe Edi Rama, si kur të mbledh të gjithë bravat dhe alibasht e Shqipëris dhe të Balkanit, është absolutisht i pashpresë.